Me që rikëthujem përsëri në studio për të vazhduar me intervjisën të cilën e kemi paralajmë ruqysh në fillim të edicionit. E minutat në vazhdim kemi knajtësin të ndoaj me Shyqëri Dumanin, i cili është ekspert i mjedisit dhe me të cilin do të flasim tema mjaftë të ndjeshme dhe mjaftë të rëndësishme përsa i përket kujdesit dhe punëtorëve dhe shëndetit dhe mbrojtjes së ajrit. Kryesisht kjo është edhe tema në të cilën do të fokusohemi. Mirëmëngjesi Shyqëri dhe mirëse erdhe. Mirë mëngjesi, mirë së ju gjej. Mëngjesi, shumë kratësi që të kemi sot pjesë në misurit. Vëtëm një korrigjim të bëjmë. Unë jam ekspert për mbrojtje, siguri dhe shëndet punëtore, që është mjedisi i ngushtë, që ekzistojnë mjedisi i gjonë, të më thëjë jashtë halave ose salave të punëtorve, dhe mbrenda është mjedisi i ngushtë dhe mjedisi i gjerë. Por, këtoj të dy mjedise janë të ndërlidhëran me zveti, dhe, si them, shkëmbëjnë me zveti... Kanë afekte njëra tjetra, mund të themi. Po, pa tjetër, sigurisht që kur është mjedisi punës, për shambë në një industri, që kur është, ajta marëm shambë elektronat, termoelektronat, ato përveç që ndotin mjedisin e punës, ndosin, ndose mjedisin e ngusht, ndotin edhe mjedisin e gjërë. Që do të thëtë, mjedisi gjërë shkon me kilometrat të tona, nga ndotja, nga o gjakët, por edhe nga pjeste tjera të teknologjisë. Kjo që na, unë jam ekspert për mbrojtje të mjedisit të punës. Mirë po, edhe kom një uri të mjaftushme edhe për mjedisin e gjerë. Kjo që në mirë vetëm, sot më orientu me debatu, me diskutu, për mjedisin e punës. Mjedisi ku punëtori e zhvillon aktivitetin e vetë. Do të flasim edhe për mbrojtje ndaj rrezatimit jonizues. E, një rrezatimi jonizues është lëmije posaçme, nuk na mbrin kohë me debatu. Në pika të shkurta, ndoshta, mundemi me folë pak për rreziqet kryesore. Unë kisha me thonë, me lonë për një emision tjetër. Pa tjetër, sepse nuk është hera e parë dhe fundi që do jesh prezent, është kënaqësi që do të kemi edhe herave të tjera edhe pa tjetër që do diskutojmë. Kështu që po vazhdoj me pyetjen e parë dhe është ajo që është edhe në interesin tonë edhe të publikut, se cilat janë sfidat kryesore për sigurinë e punëtorëve në industritë ndryshme në Kosovë? Tashi, të them që nga në fillim që ekziston një infrastrukturë ligjore bukur e komplete për mbrojtjen, sigurinë dhe shëndetin e punëtorëve. Ekziston ligji i mbrojtjes në punë dhe i sigurisë dhe shëndetit punëtorëve, pastaj ekziston edhe rregullore të cilat në mënyrë shumë, si them, në mënyrë shumë në aspektin juridik e mbrojnë punëtorin. Mirë po, e gjithë problemi që ndronë të mbrojtja dhe siguria punëtorve, që ndronë zbatimi i ligjeve. Po sa zbatojnë këto ligje dhe standarde përsa i përket mbrojtjes punëtorve në Kosovë? Mendej se kanë fillue mu zbatu pjesërisht dhe jo rezultatet nuk janë ato të cëllat i kemi pritur, ose ma mirë të them, nuk ka zbatim të plot. Nuk është zbatimi ligjit të mbrojtjes punë vetëm ai që nuk zbatohet në plotni, po praktikisht në Kosovë të gjitha ligjit që janë në fuqi, a zbatohen pjesërisht ose dikon me përqindje, them 70, 60, 50 e tjerë. Pra ndaj edhe mbrojtja në punë, zbatimi i ligjit mbrojtjes punë dhe rregulloreve që dalin nga ky ligj, është ka mangësi të shumëta dhe nuk ka zbatim të mangët, si kur se thash, nuk zbatohet në plotni, kështu që kemi edhe si të them, efektet negative në mëzbatimin e ligjit. Cilat janë ato efektet negative në mëzbatimin e ligjit dhe pse mendojnë që po është kjo problemi mëzbatimit të ligjit dhe a duhet me u marë më seriosisht kjo punë?
Ministria Punës gjithherë ankohet që nuk ka inspektor të mjaftueshëm të sigurisë dhe mbrojtjes në punë, gjë që ndoshta është një arsyetim, por mendoj që nuk është arsyetimi vetëm, nga se edhe me pak inspektor mund të bëhet një punë shumë e mirë. Kështu që them që mosbatimi i ligjit ka për rrje lloje vdekje, aksidente të shumta, lëndime të shumta, që të cilat kishin mujt mos me ndodhë nëse zbatohen të ligjit dhe regulorit të cilat janë në fuqi. Okay. Po si mundemi na me usiguru që punojnësit të jenë të ndërgjegjshëm edhe të trajnuar për rreziqet me të cilat mund të përmballen në ambientet e punës? Ka zgjidhje për këto gjëra, që ka zgjidhje që mund të minimizojmë efektet e dëmshme, por edhe fatalitetin në kompanitë e ndryshme në Kosovë. Në radhët e parë them zbatimi ligjet, inspektori është i detyruar, ka obligim që çdo kompani që merret me veprimtari ekonomike, industriale dhe me aktivitetet të tjera ku rrezikohet punëtori, rrezikohet fizikisht, po edhe në aspektin tjetër, në aspektin kimik, mikroklima e tjerë, inspektori ka për obligim ta bëj një vizit dhe të shoftë gjërat në qëfar nivelli janë, qëfar mbrojtje kanë punëtorët. Dhe këtu pastaj vinë një mëri elemente të cëllat kompanijit duhet të plëtsojnë në mënyrë që siguria dhe mbrojtja në punë të jenë nivellin e duhet, në mënyrë që të kemi sa ma pak rastet të vdekjes dhe sa ma pak lëndime në punë. Praktikisht Kosova ka lëndime të shumë të në punës, e sidomos në kompanit të cëllat meren me ndërtim të objekteve. Aty ka mangësi të shumëta, mirë po përthem tashi nëse inspektorët veprojnë dhe i evidentojnë ato mangësi, atëherë inspektorët japin në basë ligjit dhe regulore, japin një kompanije profesionale e cila në mënyrë më të thokt, më përmbajtësore, bon analizën e përgjithshme të gjendjes mbrojtjes dhe sigurisë në punë dhe bën elaboratet dhe në bazë të elaboratit pastaj inspektorët e punës veprojnë duke kërkuar nga kompania që të ndërmarë hapat në bazë të vretjeve që ka dhonë kompania e cila ka bo elaboratin gjithësisht blerësimin e rrezikshmërisë së vendeve të punës. Një elaborat të tillë në mesin e shumë elaborateve që kemi bo na, është edhe kjo elaborat, ja si duket. Po, mundeni me këthy nga kamera. Nga kamera. Edhe mundeni me hapë. Po, dhe këtë elaborat neve bojmë matjet e shumë parametrave, them kimik, fizik, fiziko-kimik dhe parametrave tjerë, testus, dhe nxerëm përfundimin në fond, dhe vlerësojmë çdo vend punës sa i ka gjasat përbeqen e rrezikshëm, gjithsesi e vlerësojmë riskun, quhet risk, vlerësimi i rrezikshmërisë së vendeve punës, kur shpëzohet me probabilitetin, quhet risk. Dhe më thotë, sa është risku i një vendit punës, e që bazë të vlerësimit të riskut, pastaj ndërmerën masat në procesin tekniko-teknologjik, merën masat tjera, për shambull, nëse s'ka mbrojtjet punës, me hipet vretja që
mjetet personale të mbrojtjes në punë nuk janë efikase ose nuk janë fare, pastaj nëse ka gazër ose pluhur përpozohen masat për minimizimin e sasisë e pluhurit dhe masat për minimizimin gjithsesi zvoglimin e përqendrimit të gazërave në vendet punës dhe jo vetëm këto. Ne bojmë edhe matet tjera, për shembull, masëm zhurmën, masëm lakshtinë e hajrit, masëm temperaturën, masëm shkujen, do të thotë rrymimin e hajrit. Pastaj bojmë matjet elektrike, shofëm, për shembull, nëse ka tela ose kabllo të shpluara, nëse nuk ka tokzim, për shembull, objekti, apo nëse kabllat janë të dëmtuara ose kalojnë nëpër vende ku ka lagështi të madhe e kështu me radhë. A janë këto probleme në vendin tonë shumë të mëdha? Po ka probleme të mëdha dhe të theksume, mund të them, nga sidomos të ndërmarjet ose kompanit të cilat merën me ndërtime të larta. Dhe të këto kompani ka probleme nga se shumë ta po une po e ceki një problem që është shumë madhor për kompanit ndërtimore dhe kompanit tjera ku punëtor të punojnë në lartësi. Çdo punëtor që krijon marrëdhënie pune me kompaninë duhet ta ketë një certifikat të mjekut, që është i aftë për me kry atë punë. Tashet, certifikatat e mjekut janë dy kategori. Certifikata të zakonshme dhe certifikata të punëtorve të cilët punojnë në lartësi. Certifikatat e zakonshme bohen disa vizita të punëtori dhe vizitat të punëtori gjithsesi bohen vizitat të mjeku i mjekësisë së punës. Dhe ai e vlerëson bazë të rezultateve të analizave laboratorike, se punëtori është i aftë me kryer punën apo nuk është i aftë. Dhe ai jep mendimin a mundet ai me themelue me kryu marrëdhënie pune në kompaninë për shembull hajde ta marr ndërtimore. Mirë po, për punëtorët që dhe përnojnë në lartësi, vizita të mjeku është më specifike. Nga se punëtorët që përnojnë në lartësi duhet të nështruhet vizitës të kardiologu, të neuropsikiatri, besa dhe të psikiatri, eventualisht të sociologu. Në mënyrë që të japet certifikata ose të lëshohet certifikata, nga se kjo është specifike kjo certifikata, thash, sepse ai punon në lartësi dhe një marramendje, një shtypje gjakut. Mund të jetë shumë problem. Pastaj pasojat janë jashtëzakonisht të mëdha. Sa zbatohen këto vizitat e mjekët nga punëtorët? Mjerisht punëtorët të cilët pranohen në kompani që zhvillojnë aktivitete industriale dhe aktivitete tjera, nuk kanë certifikata, nuk ju kërkohet certifikata mjekësore. Prandaj edhe kemi raste të vdekjes, gjithsesi raste me fatalitet. A vlen kjo vetëm për kompanitë private apo edhe për ato publike? Edhe për kompanitë private, edhe për kompanitë publike, për gjitha. Për gjitha kompanitë që zhvillojnë një aktivitet, duhet të bëhet vlerësimi i rrezikshmërisë së vendeve të punës. Sepse ekzistojnë një mori rreziqe, një mori, të them, 50-100 parametra të cilët mund të rrezikojnë
jetën e punëtorëve. Kështu që them çdo punëtor, çdo i punësuar duhet ta ketë certifikatën mjekësore, përveç certifikatës mjekësore, pas një stazhi për shembull, një vjeçar, dy duhet të nënshtrohet edhe kontrollave sistematike. Çdo vjet, çdo dy vjet, kontroll sistematik të mjeku dhe mjeku me vlerësu a është ai në gjendje të mirë shëndetësore për me kry aktivitetet në vendin e tij të punës. Okay. Duke e ditë standardin në Kosovë edhe duke e ditë pagat se cilat i marrin punëtorët, sidomos ata të ndërtimtarisë, a mendon që krejt këto shpenzime shëndetësore duhet me umbulu nga institucionet shtetërore? Cili është mendimi jot në këtë aspekt? Institucionet shpenzimet nuk i mbulojnë institucionet shëndetësore, i mbulojnë kompania e cila e bën pranimin e punëtorëve. Dhe kompania ka për obligim, çdo kompani që ta bëj vlerësimin e rrezikshmërisë së vendeve të punës. Dhe pasi të vlerësohet vendi i punës, rrezikshmëria e vendit të punës, ta bëj edhe një trajnim. Dhe kompania ku unë punoj, ne i bëjmë këto, plus e bëjmë trajnimin. Për çdo vend punës e bëjmë trajnimin, duke pas parasysh, për shembull, një makineri, duke vlerësu makinerinë, duke kërkuar nga punëtori ose nga menaxhimenti që çdo makineri ta ketë atestin e vet. Nëse nuk ka atest, ajo makineri nuk i plotëson kushtet për me u vune në veprim me punu. Prandaj, janë kompania jonë që dhe punoj, i bën të gjitha këto vlerësime dhe fund e ja vlerësimin përfundimtar me pak rreshta për vendet e punës të cilat nuk i plotësojnë kushtet normale, them ashtu, kushtet që kërkon ligji dhe rregulloria e punës. Ne për një vend punës bëjmë vlerësime të shumta, vlerësojmë, domethënë shumë elemente bëjmë. Dikon nganjëherë deri në 50 elemente ose 50 kritere për një vend punës. E vlerësojmë për shembull edhe ujin, vlerësojmë ushqimin, farë ushqimi punëtori merë, vlerësojmë pastaj mjetet mbrojtëse personale në punë, që janë helmetat, syzat, teshat, këpucat, dorzat, kufjet përvesh nëse ka zhurmë për shembull shumë, e duhet t'i vendosë kufjet, pasta e vlerësojmë shënizimin. Çdo kompani e ka për detyrë që ta bëj shënizimin. Për shembull, kompanitë ndërtimore të cilat të rinë aktivitete të tila, duhet ta bëjnë rrethojen, pastaj duhet skelet ku punëtorët levizin, duhet të jenë të fiksuara mirë, pastaj sistemi elektrikës, rryma, bëjmë tokzimin, bëjmë testimin e këtyne siguresave, me pasë si po reaguen siguresat. Pastaj, bëjmë hapsirat në cëllat leviz punëtori, si e na jenë të siguruar ato hapsira, se ka ndohë për shambull që hapsirat në cëllat leviz punëtori, nuk kanë qenë të siguruar edhe punëtorët kanë ra poshtë, kanë ra për disa kateve dhe kanë pësu lëndimet të... Serioze. Po, lëndimet serioze ose kanë vdekë. Pastaj ne bojmë edhe e kërkojmë certifikatat mjekësore me pa, çfarë është gjendja e tij shëndetësore, dhe së fundi japëm një përfundim për çdo vendet punës, me pas se a i plëtson kriteret që kërkon ligji punët dhe rregullora për mbrojtje siguri dhe shëndet të punëtorëve. Për ato që si plëtsojnë? Për ato që si plëtsojnë, neve japëm një afat të shkurt kohor me eliminu defektet, për mëndaj mangësit në vendet të punës,
Dhe nëse nuk e eliminon brenda një afati 10-15 ditësh, atëherë e bojmë elaboratin dhe dërzojmë atë elaborat menaxhmentit të kompanisë, ndërsa inspektori pastaj e ka edhe një kopje inspektori dhe pastaj inspektori punës hynë në veprim dhe ndalë prodhimin, të them në rastet më të këqia, ose ndalë një pjesë, një segment prodhimit. E kështu, do me thonë, janë format ndryshme se si intervenon inspektorin bazë të preferencave që ne i kemi dhonë në elaboratin që e kemi bo. Për shembull, nëse është zhurmë në rast, zhurmë e madhe e makinerisë, përmbi asaj që lejon ligji, atëherë ne propozojmë, shiqojmë defektet, a ka defekte makineria, a mund të eliminohen ato defekte në mënyrë që makineria të mos e rris nivelin e zhurmës, dhe nëse ka zgjidhje, atëherë propozojmë zgjidhjet. Nëse s'ka zgjidhje, propozojmë bajtjen e kufjeve për vesh. Ose për shembull, nëse ka rrëmim të ajrit të madh, atëherë propozojmë shofëm për nga po vjen ai rrëmim, dhe nëse eliminohet ai proces, atëherë propozojmë, nëse ka mundësi, propozojmë eliminimin. Nëse s'ka, atëherë bëhet prap një zgjidhje tekniko-teknologjike. Dhe më thonë, për gjitha këto mangësi, ose për gjitha këto elementet e rrezikshmërisë të vendet punës, propozojmë zgjidhje. Aty ko zgjidhje për ato vendet punës ku ka pasur të i kalime. Dhe më thonë, zgjidhjet janë të lloj-llojshme, nga më të ndryshmet, varësisht prej procesit tekniko-teknologjik, varësisht prej natyrës së punës, teknologjisë së punës. Zotë Domani, cilat janë kërkesat më të shumta të punëtorëve që i kanë sa i përket sigurisë dhe mbrojtjes së tyre? Tashi, ka filluar një ndërgjegjësim edhe i punëtorëve, përsa përket mua s'ka ku shumë të monitoru, po edhe i menaxhmentit, nga se kur ne si kompani e bojmë një vlerësim të rrezikshmërisë së vendit të punës dhe i mbajmë trajnimet bazike për mbrojtjen punë, për çdo vend të punës, atëherë përgjegjësia, nëse menaxhmenti i ka plotësuar këto kritere të cilat i përcakton ligji dhe rregulloria për mbrojtjen punës, atëherë përgjegjësia bjen mbi punëtorin. Kemi raste kur punëtorët, për shembull, nuk e bajnë helmetën, nuk e bajnë syzat, ose nuk i mbajnë kufjet, ose nuk i mbajnë këfucat, e kështu me radhë, ose teshat që jënë specifike për punëtorët që punojnë, atëherë përgjegjësia bjen mbi punëtorin. Mirë po, edhe këtu, menaxhmentit, nëse i ka siguru të gjitha kushtet për mbrojtje dhe sigurinë punë, atëherë edhe nëse punëtori nuk ju përmbahet ty në rregulloreve, atëherë menaxhmenti mundet me ndërmarr hapa, gjithsesh masa disiplinore, me largun nga puna, apo me atërhez vretën, apo me azvoglu të tarën, dhe më thonë ka mënyrat ndryshme, në mënyrë që menaxhmenti me hjek për gjithsin e vetë. Në momentin kur ne i bojmë këto vlerësime, një kompanije, atëherë përgjegjësia shpërndahet. Një pjesë e përgjegjësisë bie të menaxhmenti dhe një pjesë bie të punëtorët. Dhe ne ju sqarojmë punëtorëve, i keni të gjitha kushtet për punë, atëherë përgjegjësia mbetet mbi ju që të respektoni rregullat e punës, rregulloret e punës. Për shembull, çdo punëtori duhet të sqarohet që kjo makineri të cilën ai e përdor është rrezikshme në momentet të caktuara nëse ti nuk je i kujdesshëm, nëse nuk je i vëmendshëm. Dhe pra çdo makinerie menaxhmenti e ka për detyrë ta vëjë një plakat dhe ta shënojë atje
dukshëm, në mënyrë që punëtori ta ketë parasysh gjithmonë përballë vetit që është në rrezik, nëse nuk është i vëmendshëm gjatë punës së tij. Zotri Dumani, e di që kemi mjaftushëm materiale për me diskutu që janë te për me rëndësi, po ka që kemi edhe hapsirën kohore e ne me dëshirën ma të madhe të presim që përsërime që jenë pjesë e studios Alarmit. Edhe me diskutu edhe ma shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit, unë mundova në pika të si them, në vija të trasha me dhonë branda këtyre informacionet e nevojshme. Faleminderit për krejt të informacionet që na i dha neve dhe shikuesve tonë. Faleminderit edhe juve. Faleminderit shumë. E ne tani të do...